Drejtori i autoritetit për hapjen e dosjeve të Stasit në Berlin, Roland Jan, i cili ndodhet për një vizitë në Tiranë, i pyetur nga televizioni publik për ligjin shqiptar të dosjeve, i cili u miratua një anshëm nga majoranca, ka disa përgjigje. Kur ne pyetëm atë se para miratimit të tij ky ligj shqiptar u kundërshtua nga shoqëria civile dhe ishte përndjekurit dhe se çfarë fati kanë ligjet të tilla që nuk mbështeten nga shoqëria, ai u përgjigj. Është mjaft e rëndësishme që ligje të tilla me një peshë në jetën shoqërore të një vendi të mund të përballen në mënyrë kritike, por është gjithashtu po kaq e rëndësishme që ligje të tilla të kenë një marrëveshje me bazë të gjerë në shoqërinë e një vendi. E mira është që të gjitha palët të mund të kontribuojnë për të parë se ku, në cilat pjesë të vetat, ky ligj do të mund të përmirësohet për të qenë i përdorshëm. Zotja nuk është i mendimit që ky ligj të vazhdojë dhe më tutje të quhet ligji gjerman i hapjes së dosjeve, siç është quajtur dhe vazhdon të quhet akoma, dhe shprehet se eksperienca gjermane tregon dhe kërkon të mësoj shqiptarve që të bëjnë publik emrat e spionëve të fshehur në dosje. Më vjen keq, unë dallimet mes ligjit miratuar nga parlamenti dhe atit botuar në fletoren zyrtare nuk i njoh, kështu që për këtë arsye nuk mund t'u jap një përgjigje të saktë lidhur me këtë. Por është e rëndësishme që shteti nuk duhet të urdhërojë një imazh për historinë, por për të dhënë mundësinë që spionët e fshehur në përdosje të dihen dhe të bëhen publik. Kërkohet një dialog që ne të shohim historinë e shpëtimit mbi aksesin dhe dosjet. Duhen bërë publike dosjet e sigurimit dhe administratës dhunuese të sigurimit të shtetit. Duhet rikthyer jeta e njerëzve duke u dhënë akses për të parë aktet e përgjimit dhe dënimit të tyre. Për faktin se disa analistë kanë quajtur ligjin Veliaj të pashoqëruar me lustracionin, një dramë pa katarsis, dhe a e meritojnë katarsisin xhelatët dhe viktimat e komunizmit, apo duhet të vazhdojë dhe më tutje të jetë ligj drama pa katarsis, janë thot se ka një rrugë që të çon drejt drejtësisë. Për mua është mjaft e rëndësishme të raportoj me përvojën që kemi bërë me ligjin e hapjes së dosjeve në Gjermani. Kjo ka qenë edhe një bazë mjaft e rëndësishme për faktin që viktimave të krimeve të diktaturës komuniste mund të krijoheshin mundësitë të përballeshin me personat persekutorët, të cilët u kishin bërë shumë padrejtësi, dhe të krijoheshin mundësi nëpërmjet këtij ligji, ashtu si në Gjermani. Në Gjermani u krijua mundësia që njerëz që kanë funksione të rëndësishme, qoftë në aparatin e administratës publike apo aparatet shtetërore, të mund të largoheshin nga këto funksione të larta. Kjo është premisa e parë dhe bazë në rrugën drejt drejtësisë. Në vendin tim ky ligj kaq i rëndësishëm ka krijuar kushtet që të mundësoj një proces lustracioni, por të një perspektive të diferencuar, pra jo një proces lustracioni detyrueshëm me karakter obligator, por janë krijuar kushtet që personat të caktuar të largoheshin nga funksionet e tyre. Ne morëm zotimin e Roland Jan se kontributi që Gjermania po jep për këtë plagë të shoqërisë son e ka një shërim. Diskutimin dhe debatet e hapura në shoqërinë civile rreth funksionimit të ligjit dhe që qeveria duhet jetë shumë e vëmendshme rreth vendimeve të shoqërisë dhe institucioneve të pavarura.